Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Ja se çfarë duhet të bëni nëse jeni të dobët dhe doni të shëndosheni. Si të hani shëndetshëm dhe të fitoni kilet që dëshironi. Kush lufton kundër vrimave të pashpjegueshme të gjilpërës se bilancit mund të duket i çuditshëm. Por ka njerëz të cilët të qenit shumë i dobët është një problem serios, po thuaj se aq sot mund të jenë edhe kilet e tepërta, sepse të qenit nën peshë përbën rrezik për shëndetin. Të qenit shumë i dobët nga ndonjëherë është pasojë një sëmundje, e tillë është edhe përgjegjësia e mjekut, e në raste të tjera ka të bëjë me zakone të gabuara të të ngrënit, ose të pritshmërive të egzageruara dhe të pasakta që keni marrë për të krijuar një imazh të gabuar dhe një imazh të dobët. Sidoqoftë, nëse jeni nën peshë, gjithashtu është të këshillueshme që të konsultojeni me një mjek dietolog ose me një nutricionist. Për të vlerësuar me saktësi masat tona, është të këshillueshme të mbështetemi në tabela dhe në vlera objektive dhe jo në ndjekjen e treguesve të pasqyrës. Imazhi ynë i reflektuar ndonjëherë mendon shumë më tepër se sa imagjinojmë, veçanërisht nëse jemi të kënaqur me gjendjen tonë fizike. Ekziston vërtet një çrregullim i vërtetë, i quajtur dismorfia, për shkak të cilës nuk është një perceptim i saktë i pamjes sonë të jashtme. Përveç shfaqjen në disa raste të sëmundjeve reale, të tilla si ato të vajzave anoreksike, që vazhdojnë të shohin veten e tyre më shumë më mish, në ato pjesa tonë kanë vetëm kocka dhe lëkurë. Një pikpamje e shtrembëruar e vetes mund të vijë nga dëshira e sëmurë për të përshtatur me estetikën nga mjediset të caktuara shoqërore, ose nga ankthi i shikimit si modeli pa arritshëm i modeleve më të mira, ose nga tavanet tona të preferuara. Për të ditur nëse jeni shumë të dobët ose shumë të rumbullakët, është më mirë që të mbështeteni në numra, siç është marrëdhënia midis lartësisë dhe peshës, dhe më mirë se çdo gjë në mendimin e një specialisti. Trupi shëndosh dhe trupi i dobët. Në term të përgjithshëm, trupi mund të themi se është nën peshë, kur indeksi i masës trupore është më pak se 18.5. Meqense trupi ynë është i përbërë nga masa e muskujve të mprehtë dhe masa e yndyrës, në vend që thjesht të rritet pesha, ne duhet të përpiqem të rrisim indeksin tonë në mënyrë që të sjellim atë sa më afër vlerave normale, midis 18.5 dhe 25. Në vend që të përqendrohemi në rritjen e një mase të shëndetshme, e cila megjithatë duhet të mbetet brenda kufive të përcaktuar për të siguruar shëndet të mirë, është e përshtatshme për të rritur masën e muskujve, duke ruajtur kështu një marrëdhënie të saktë midis këtyre dy komponentëve. Dieta që ju shëndoshin. Nëse doni të rimëkëmbeni pak nga pesha pas një periudhe ku lodhja dhe stresi ka qenë stërmadh, dhe kilet që duhet të shtojmë janë më së shumti se 3 ose 4, në të gjitha rastet, kjo është e papërshtatshme. Ne duhet të ndjekim një plan ushqimor të ekuilibruar, duke kombinuar atë me një sport të shëndetshëm, që ndihmon për të rritur masën e muskujve, pa e tejkaluar prodhimin e yndyrës. Në përgjithësi, një ekuilibër i mirë për të vënë peshë në mënyrë të shëndetshme, është rritja e konsumimit kalorik prej 10% në krahasim me planin e ushqimit, që e mban të qëndrueshëm bilancin. Për shembull, nëse kërkesa jone e përditshme energjike është 1900 kalori, mjafton që të arrini 2090 kalori për të rritur peshën në mënyrë korrekte. Çfarë duhet hani? Natyrisht, ushqesh me fast food dhe pije të gazuara nuk është një zgjidhje. Përkundrazi, ne kur nuk duhet të harrojmë rregullat e të ngrënit të shëndetshëm, duke e mbajtur nën kontroll nën produktin e sheqernave dhe të yndyrnave të thjeshta. Është më mirë të favorizohesh gjithmonë pa e tepruar. Proteinat e mishit të bardhë, peshkut dhe vezës, produktet e qumshtit dhe të mishit dhe mbi të gjitha, bishtajoret. Ju gjithashtu duhet të përdorni karbohidrate komplekse, të tilla si ato të furnizuara me kokra të plota nga makarona dhe orizi, që janë të gjithmonë të plota. Është gjithmonë mënyrë e mirë të kesh një meze të lehtë në mes të mëngjesit dhe ëmbëlsirave, ndoshta bazuar në fruta të thata ose të grumbulluara, ose madje edhe fara dhe vaj. Kjo e fundit mund të shtohet edhe në sallata.
Ideja ideale është gjithmonë vaj ullirit extra i virgjër. Sugjerime për të konsumuar 5 porcione të frutave dhe perimeve është gjithashtu e vlefshme, por megjithatë, nuk duhet të tekalohet marrja e fibrave, të cilat kufizojnë thithjen e yndyrnave nga trupi. Dhe sigurisht, nuk ka asgjë më mirë se çokolata e errët. Aktiviteti fizik. Sporti në të vërtetë ndihmon për të djegur kalori, dhe kështu mund të keni një kundërsens për të bërë më shumë aktivitet fizik kur përpiqeni të vendosni peshë. Në të vërtetë, përfitimet e trajtimit janë të shumta, saqë e bëjnë të gjithë të këshillueshme. Është më mirë që të ndiqni këshillat e një instruktori për të ndjekur një plan të stërvitjes që na ndihmon për të forcuar masën e muskujve, sepse muskujt kanë peshën e tyre dhe janë të shëndetshëm. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqët e tu. Ashtu siç ka njerëz që ankohen për shëndetin, ka edhe ata të tjerë të cilët kanë ëndër të shtojnë në disa kile më shumë. Videoja e sotme u dedikohet këtyre të fundit. Ja se çfarë duhet të keni parasysh. Nëse është e vërtetë se humbja e peshës është gjithmonë më e vështirë, pa e që vërtet është se fitimi disa kileve të tepërta nuk është i mundur. Gjithsesi, mos t'ju shkojë në mendje se për të shëndoshur duhet të konsumoni ushqime me shumë yndyrë dhe as pak të shëndetshme, që përveç kalorive në trup, çojnë edhe toksina të dëmshme. Një dietë e ekuilibruar me pak kalori dhe disa ushtrime fizike për të forcuar muskujt janë perfekte për të qenë në formë dhe për të pasur fizikun që gjithmonë kanë dëshiruar. Së pari, ashtu si edhe në rastin atyre që duan të dobësohen, është shumë e rëndësishme të bëni ushtrime aerobike, duke ndjekur këshillat e një trajneri profesional. Fitnessi duhet të ndikojë për të forcuar tonalitetin e muskujve dhe të rrisë masën e tyre, dhe jo vetëm yndyrën. Por për një femër, forcimi i muskujve është shumë impenjativ sesa për një mashkull. Testosteroni, hormoni i përgjegjës i rritjes muskulare, prodhohet 30 herë më shumë te meshkujt se sa te femrat. Ndaj është e rëndësishme që të armatosemi më shumë me durim dhe me programe të paktën 3 herë në javë në palestër, në mënyrë që të stërvitemi për më shumë se një orë, sepse tërheqja fizike shpesh mund të jetë kundërproduktive. Konsistenca thelbësore. Duhen disa muaj përpara se të vëreni ndryshimet e para të konsiderueshme. Për sa u përket ushqimeve, përveç 3 vakteve normale të cilat nuk duhen të kaluar asnjëherë, mëngjesi, dreka dhe darka, është mirë që ta ani të paktën edhe 2 vakte të vogla nëpërmjet mesit të mëngjesit dhe drekës, dhe darkës dhe drekës. Preferoni ushqime që përmbajnë proteina si arrat, lajfitë, bajame dhe stikat e pishës, të cilat janë shumë të pasur me vitaminë E. Do me thënë se, ideale do t'ishte ta ani një mëngjes të bolqëm dhe të konsumoni fruta të shtrydhura dhe me mjalt. Të vazhdoni me një drekë me bazë karbohidratesh, si për shembull, ta ani një pjatë me makarona dhe salcë tomatesh, e ndjekur nga pas me akullore dhe çokoladë, ndërsa për darkë të konsumoni mish ose peshk me perime. Ushqimet tuaja të gatuara në furë, të pjekura ose të zjera dhe jo të skuqura. Për shembull, patatet e skuqura nuk do ju shëndoshin në mënyrë të shëndetshme, por ju mund të shtoni në peshë edhe nëse konsumoni të zjera. E rëndësishme është të konsumoni porcione më të mëdha. Mos keni frikë të konsumoni sallata gjatë vakteve, të cilat mund ta pasuroni me proteina dhe kalori, duke hedhur karrota, misër, avokado, djathë të tjera. Shtoni konsumimin e bukës së bashku me sasinë e ushqimeve ose konsumoni makarona ose pilaf në vend të saj. Supat mund t'i shtoni lëngmishi, krem ose qumësht, edhe konsumimi i ujit është shumë i rëndësishëm. Për këtë mos e bëni bashkë me ushqimin, por gjysmë ore përpara ose pas tij. Pijet më acide mund të shtojnë sasinë e kalorive, por keni parasysh se ato janë një zgjidhje e shëndetshme. Në vend të tyre mund të konsumoni qumësht, jogurt dhe fruta, lëng frutash, dhalle të tjera. Ushtrime dhe fitness për të shtuar në peshë. Edhe fitnessi ose palestra mund të bëhet e dobishme për të shëndoshur. Kujtoni gjithmonë se nuk mjafton vetëm një dietë e mirë për të vënë peshë dhe disa kile më tepër. Ju duhet të gjeni kohë edhe për të tonifikuar muskujt, për ta bërë trupin tuaj të duket me forma më të mira dhe më të shëndetshme. Por në këtë rast, nuk janë të këshillueshme ushtrimet aerobike,
që kanë tendencën të dobësojnë, da e shëkëshidhueshme që të preferoni gjithmonë ushtrime të cilat forcojnë muskujt dhe tonifikojnë në mirë format. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoj ati bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'informohen dhe miqtë e tu.